Pra, për 17 dënerë, ashtë ashtë barë. Skanerat nuk janë për detektuar barin, janë për detektuar lëndët e rrezikshme. A kupton dallimin midis barit dhe lëndëve të rrezikshme? Plastika është rrezikshme, zoti Rama? Çdo më thon plastika. Plastika që do importoni ju, është e rrezikshme? Kjo, se ti i ke dhe me xham këto. Po. Pse është rrezikshme, për çfarë? Nuk është rrezikshme. Çfarë rrezikshmëri ka plastika? Po sepse në këtë draft strategji ndërsektoriale të mjedisit 2015-2020 e hartuar nga qeveria juaj, thotë në Republikën e Shqipërisë nuk ka akoma një regjistër të kimikateve që të plotësojë kërkesat e legjislacionit evropian. Nevojitet krijimi i bazave të dhënave për kimikatet e përdorura në industri, për kimikatet e rrezikshme, biocidet, për planet e emergjencave, nuk ka asnjë qendër informacioni në vend lidhur me elmimet nga kimikatet dhe kapacitetet aktuale në terma praktik janë të kufizuara, veçanërisht për transportin. Një minutë. Po ti s'detekton dot asnjë kimikat që mund të vijë nga plastika. Menaxhimi i mbetjeve në vend është akoma në nivel tule, thotë. Nuk ka sistem të sigurt për administrimin e mbetjeve të rrezikshme, atyre të prodhuara nga industri dhe ato shtëpiake. Sistemi menaxhimit të mbetjeve të rrezikshme është shumë i dobët dhe pjesa më e madhe e grumbullimit të mbetjeve kryhet nga sektori privat. Gjithashtu dhe implantet e riciklimit janë prodhësitë sektorit privat. Kjo është analizë e mbetjeve tona në vend këtu. S'flasim për mbetje rrezikshme që vijnë nga jashtë. Po ti këto nuk i detekton dot. Si do ti detektosh ato që vijnë nga jashtë? Si detektojmë? Çojmë skanerat në çdo kazan që ti detektojmë. Tani po flas, çfarë po bëjmë? Po bëjmë muhabet tani. Po pse vetëm skanerët do detektojnë këto? Të lutem shumë lart flas sepse që nga jo i paprgatitur, por që nga kompani drejtin pa mundësi. Jam mos paprgatitur unë të pyetit një përgjigje. Këto gjëra ta kam thënë sa herë vim të emision, lutem mos nxjerr gjëra nga konteksti, se nuk mund të bëhesh specialist i gjithave duke përgatitur për emision, dhe të qëndrojmë pikave kryesore që janë shqetësimi i publikut, që publiku të mësoj se pse jo s'duhet të shqetësuar, po përkundrazi, ky ligj është i domosdoshëm në disa aspekte. Është i domosdoshëm në radh parë për të pasur një Shqipëri më të pastër. Nuk e bën ky ligj Shqipërinë më të ndotur. Sot kompanitë e riciklimit riciklojnë 120.000 ton mbetje, të cilat janë mbetje tona të territorit të Shqipërisë. Nëse këto kompani mbyllen, sepse janë rrezik falimentimi, njëra ka falimentuar në Elbasan, tjetra është mbyllur në Korçë, të tjera kanë qenë në proces negocimi për të spostuar teknologjinë në Kosovë, Maqedoninë, Malzi, sepse nuk mund të vazhdonin më, pa pasur edhe ndimën e lëndëve të para të importit, i bie që 120.000 ton mbetje, ato mos i mbledhin më, dhe t'jen në përrrug, t'jen mbi ngarkesë dhe për fushat tona të lerave. Ky ka qenë argumenti që keni kundërshtuar. Që janë... Ky ka qenë argumenti. Së katër janë me mira tonelata me mbetje të rrezikshme në Shqipërinë 2011. S'ka fabrikë të braktisur ku të mos ketë tilla. Pse nuk i jepet prioritet këtyre po sillin tera nga jashtë? A është e njëjta logjikë sot? 5 vjet më mbrapa. Se nuk po dëgjon se çfarë po them. Po të them për 120.000 ton mbetje që ata sot i riciklojnë.